Një tjetër event i rëndësishëm ka qenë konferenca e parë e investimeve mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, e cila si e para e këtij lloji ka qenë një sukses, por një sukses që ne duam jo vetëm ta përsërisim, por duam ta ngrijmë edhe më domethënës vitin e ardhshëm, sepse dëshirojmë që kjo konferencë e investimeve të kthehet në një traditë këtu në Tiranë dhe të kthehet në një nga ato forume ndërkombëtare në Europë që krijojnë shumë interes, që tërheqin shumë protagonistë dhe që krijojnë më pas edhe shumë impakt.